Och sen mormor ska sitta upp. Det gör man som mormor ska. Mormor nog på det tio alltså. Агран А тен кофе стоим тут пить. При этом чат тут чаповый. Пойдешь. Где мой лед? Я госа и лед. Кой гимосен? Лев и темп, соку вам и мой город. И темп, что мы готовы, это было, то что он для меня. Agra, duhet me ushtru në pitu këndeshtë. Ke paleta të fjellën bërë të mushë vërë? Nga, më ndërnore e të është nga kartë në atërorë. Më së bojë të vesë bërës, kena me pitu e më së të mirë. A të gjojë në pandemi në ushtrua? Po shiku së është ndeshtja. Që bërës? Që është kjo? Për mosë, këtë kanë dënu policia. Nuk e di që ka bosh. Nëse bojë drasër pas të kina me pitu këndeshja. A grën, ushtro se nuk e luj kjo. Po shkojnë bashkë. A jesëm se u buhon. Jesëm basër krejtë në rëna ura. Jesëm. O, djali e mirë. Pali. O, lëve. Ka janë ishtë të nështë. Ola, e më dollë më ushtru e që kënina, pëse? E, në gjekit e renë mirë. Jo, la, hera pare që e më dollë. A lezë dëstë? Ja, nera turistë e pi. A lezëve di shka në fund që atje me dëstë? Jo, pëse? Pëse atje shkruen që është ndalu me rëpsisht me hi këni. Pëse, që ka një? A nena kusho hi, ma nuk u doli gjallë. E te që është dole i gjallë? O, djallë i mirë. Une që 20 vjetë a nena nuk kem hi, as nuk hi. Nga ma, vërdo në kam jetë me vazhdo me ushtruhe, se... E jem një ke më të kalëzuhe, të për një qysh dush. Pa, pa. Hajde më sëllat ka lefshme. Hajde me të mira.
të zepe pak shtu? Pa, mare. Qa duhet të njën atjen? Ollo, vesh duhlim pak më kështit. O gjerë, atjen të që është ndalu me ma hikësajt. Jo, se pas këm dit. Në zhe në pak edhe me në herë hisë në piktu. Kërjo është për në zhe në pak e për ecë. E ti qa punën këtu? Pun mu e qa bëjën e këtu. Hadë e ecë më lëshë. Ma falë se na po shkojmë. Eja se din këta qa kon këtë malë. Ta ke punë në shatina njëri, bre? Ja, bën e gjyëtarve që pat më natut. A këse e fërës pije, ma mire? Lojës këthejnë a kur pa i me këshu shako. Hadi. A e jetën së pëta të bo? Ja, bëse kiti pra ta për tutër. Ti rishtar sot nuk thaj, së dhe ishe jesë për me shkuet. Ta shë që thaj, po thu hajde jetë. Apo e të bëzit i kështë ake? Apo e të bëzit i kështë ake? Apo e të bëzit i kështë ake? Uj! Panic! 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 Ska rëzu shta lisa frima. Ha të bole e fëtë shko. Dini vëshkënej. Rëni mirë. Ka bo? Dëvët ka dikush bre? I ka dhe atë dyar që dikush. Hej, hadhe jetë shu. Shu shu. Për një zonë? Për një zonë? Për një zonë? Për një zonë? I kikë.
Qelim kthesëm ka rëk diçka. Qelim. Qelim, çoq buk me vro. Në shpinë. Qelim. Dëbë më së shëfë kush je? Qërim? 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 Dali, ku përshkën? No, këtë jena pëllë, që jetë ku shë amyti. Elvis, a e mirë! A e mirë, Elvis! A e mirë, Elvis! Kjera mitë!
në cikinë. Që ki jamnin? Qerem, e ti? Agron. Falë se përpojnë tem rezikove jetën tonë. Gjithë pojnë më rëzmi ndodhë kërë, nuk është pojët. A e ti vendin të këtë? Jo. E për qaj e ordhë? Më në veqim dollë më është rrugë dhe njëva të bërtit e erdo. A po më nëshë? Pa, pa. Nu are cușoi bune. Ce-a kine bop, si e nie cu ai? Păi ești nadol, mușetit. E nasul mei. Ce ești nadol, păi acolo nu-l dicul tjetăr me tu ia? E dhe dușo e kene konu mu. Cu ia da tataș? E ca sul mu ai. I ka myt. Do të më talit komën se po të redhë gjakë shumë. Hiç e durd. Që se gjokën të noda? Gëm, do të me jetë para se më të rruhe. Që t'je plosh po një e dyko së përpunosh, këna këshirëm kush është. Quf. Ku jena për e këtë? Hesh nuk e di. Jena me që të kanë në hongër shtos të igra. Jo, ja, mos të të nuk jena në gjungëll këto. As gjungëll që si njerës nuk o. A më në shmejet? Drejtë që e mërtë. Po më në shmejtë? Po, po. Po më duke të vre për një dhuj që atje? Po, po për një dhe në. Ate, o lështo është ka i këshyre në që ka. O lështo një arë.
Bere, ma e mirë. A, grem për mduke që u ka ngri dhe gjok. Bere, mos laj. Bërem. Po të rrëdhë borë ku shumë gjak. Nuk ka kur që veç pak jëmë prej. Mos flajte. Nuk e di, që të vene gjithë ashtu. Që të jena cigurë të sonë të dhe mënejtë të se për jashtë ashtë në ftaftë dhe ashtu të rruhe. Qo bo ba psikopat? Nuk e di. Nuk është u di më nërë shfaqë që të momentë. Së të zëve shumë mërë këpo. Shqyrë që ndullë gjumë se kërtu të radu. Që e shape onër? Po sholdër që mi ka mjuta i shëgë. Nësë është rënga komë, nështë të sërështë dhe ma shumë. Qa po menen? Gje që dojla më ushtruhe, e zatetet një gjotorë, më tha më sik një nëse a rëzik. Po në nuk i besuva. A kënë të e që të ushtrizaj? Po. Edhe neve në vërtiti, sa më sinë, po asë nësë i besu. Dhe shuk të mi thonë pak të jo. Po e në thonë shumë për tutni. Fa u jem, i myta ta dy. Nuk është fa e se dhe ty ka mujt me të myta i. A mirë më pas myta dhe muhe. Kër ju ka do laj, a i një ikë tret, a i e ikë vesh të vetën. Jo, të retin a i. A përshë që s'ka ka kon fa e të pro. Pse? Se edhe ta se cilë mundu me pështu për vete. Qa mi thonë të ashur prejtë vetyne? Mi thonë që i ka dhe i lash. Gëm, edhe mu pas nolë minimut e e pes kështë mujtë minimua. Ves kështë mujtë edhe t'i sanë s'kështë mujtë në bërë. Të vëzë në orë, me dy shukë, për në ka u pula s'këna ditë më këjma.
Ofe që të qyri dikush e se përkërse dikush për jashtë.
ose krejt po e ti ekipit e. Se vëllë? Ti ja ke mush menën të i thonë mos të rrezë dhe ditë, se s'po paguash, leka po paguat shpinë tonë. Jo mëne, gabim me hije. E di unë e kom gabim ajo, shkon shpi e falë me tonë. Unë e sonë dhe rikëtën e Prishtinë. S'po hajë për ideje, hajde djale e më shku. Mirë që u takon. Se që ka ndohë? A ki kove shpallin pak një 2 minuta? Po mëre. Tani hajde jetëm. Po mirë që i lesu mosat se hisur dhe ke. Kësha grodi? Djene i thanë me thohe, edhe një jove ka ndeshjen, e u shku me ushtruhe. Me ushtruhe, ka i të mshilja? Dje ke leka, tha me ushtruhe me fitu pa tjetër. Ke, lajmëram kërë ka ndeshjen a grodi? Në regull, se ndeshën e ko pa shikus. Aha, në regull, pra. Unë e po eci, e dil ka po djeva. Kanë i pra, natën. Natën e mirë. Yeah!